Ai është konsideruar si pishtari I arsimit në zonën e Shijakut, për kontributin e dhënë në fushën e arsimit. Muamer Dizdari, intelektuali që dha aq shumë për arsimin dhe dijen, është përkujtuar sot në një ceremoni kushtuar veprës dhe figurës së tij, pikërisht në ditën e lindjes. Aktiviteti u organizua në shkollën 9 vjeçare Kuvajt në Hardhisht. Muamer Dizdari bëri të mundur hapjen e kësaj shkolle më 10 prill të vitit 1946 në këtë fshat dhe pikërisht sot është nderuar figura e tij. Në ceremoninë e organizuar morën pjesë familjarë të familjes së njohur Dizdari, mësues, shpresa domi, nënkryetare bashkisë Shijak, Adrian Gura, drejtori arsimit në bashkinë Durrës, drejtori zyrës arsimore në Shijak, Blerina Keci, Ana Dhamo, drejtore e arsimit para universitar në Durrës, administratori njësiz Gjepalaj, Astrit, Ramili e të tjerë. Fjallën e hapjes e mbajti drejtori I kësaj shkolle Selim Norja, I cili vlerësoi kontributin e paçmuar të Muamer Dizdarit, dërsa falenderoi këdo që dha kontributin e ti në fushën e arsimit në këtë zonë. Që në shkollën tonë organizohet kjo ceremoni, në emër të drejtorit par të shkollës, zotit Muamer Dizdarit. Kontributi I ti për hapjen e shkollës parë në vitin 1946, pra 12 tetor të vitin 1946, bëri që edhe komuniteti I fshatit Hardhisht të arsimohej, pra që në kohë përpara. Nga ajo kohë deri sot, arsimi në Hardhisht ka qenë përparimtar dhe ka nxjerr breza, të cilët edhe sot e kësaj dite ato janë në pikën drejtuese të vendit. Përveç kontributit që dha mësuesi dhe drejtori I parë, zoti Muamer, është pasuar edhe nga mësues të tjerë, të cilët edhe ato gëzojnë respekt sot, si qytetar nderi Hamza Shahini, mësues I vjetër edhe ky, gjithashtu Halil Domi, ka qenë një mësues po kështu edhe ky ka dhënë kontribut të madh në brezat e fshatit ton, gjithashtu dhe mësues të tjerë, të cilët ka kontribuar në arsimin e nxënësve të këtij komuniteti. Unë gjithashtu kam një falendrim të veçantë për familjarët e drejtorit parë të shkollës tonë dhe në veçanti zotit Mir Dizdari, që bëri të mundur organizimin e këtij takimi, kësaj ceremonie. Ndërsa më pas, fjallën e mori historiani Niko Sudar, I cili soli në përmjet I jetë shkrimit të Dizdarit, kujtimet e kësaj periudhe të vështirë për hapjen e dijes dhe arsimit. Me njërën pasimit, njërën nga detyrat, imediatet kohës ishte lufta kundër analfabetizmit. Në këtë situatë, ditë e më së domosdoshme ngritja e shkollës fillore edhe në fshatin Hardhisht, që realizuam me 12 tetor 46. Këtë detyrë fisnike, sa të fisnika që vështirë e mori përsipër mësuesi I parë I saj, intelektuali Shijakës Muamer Dizdari. Siç u theksoi këtu, ai lindi në 1917, ka kryer gjimnazin e Shkodrës, është vendosur në Shijak dhe gjatë periudhës së luftës, me ato mundësitë e tija, e ktheu dyqanin në bazë të materialeve propagandistike që shpërndashin repartë partizane. Muamer Dizdari lindi në Vlorë më 10 prill të vitit 1917 në familjen e intelektualit të përmendur për kohën e farmacistit Neki Alite, që studimet e larta I kish kryer në Stamboll, me origjin nga Gjirokastra dhe që u vendos përfundimisht në Shijak në vitin 1926.